Radio, radio. Benzina, benzina. Jučet son dizajn, jučet son dizajn. Radio, radio. Bendi, bendi. Emri Allah është emri me i madh i krijuesit që dëfton përqenjen absolute, emër me të cilin përfshihen të gjitha cilësitë dhe atributet e tjera hyjnore. Është emri i përveçëm dhe nuk është i prej ardhur, do të thotë nuk rrjet për ndonjë fjalë tjetër. Si termi tillë përdoret vetëm për të dëshmuar ekzistencën e domosdoshme dhe absolute. Çdo emër tjetër i bukur i Allahut vjen si tregues për të, kur janë së bashku. Për shembull, Huwallahu alladhi la ilaha illa hu. Ai është Allahu që nuk ka zot tjetër përveç tij. Ose Allahu la ilaha illa hu wa rabbul arshil azim. Allahu është një, nuk ka zot tjetër përveç tij, Zoti i arshit të madh. Në Kur'an ky emër është përdorur 2690 herë, ndërsa ne si jashtojmë edhe emërtimin që rrjedh po prej këtij emri, Lillah ose Illa ose Lehu ose Huve, atëherë ai delse është përmendur mbi 2700 herë. Me këtë emër hynor nuk është emërtuar dhe asçë mund të emërtohet dikush tjetër. Madje ky është edhe një sfidim hynor për mbar njerëzimin, sepse Allahu xhaleshanuhu thot: "A diti për të, për Allahun, a diti për të emërtues tjetër?" Me fjalën Allah janë hapur mbi 35 ajete kuranore të shpërndam në përkaptina të ndryshme të Kur'anit. Emri Allah do të thotë se nuk ka të adhuruar tjetër që meriton të adhurohet përveç tij. Padyshim është emri më i madh, më i ndritur i krijuesit, për të cilin ka dhënë shenjë edhe pejgamberi ynë, se po ti lutë dikush Zotit me emrin e tij më të madh, njeriu ja jep atë që e kërkon. Duhet ditur se vetëm me emrin Allah plotësohet dëshmia islame, e cila është La ilaha illallah Muhammedun Rasulullah. Me këtë emër të lartë hynor fillojmë çdo punë, dhe me këtë emër hapen të gjitha kapitullat e Kuranit, do të thotë me Bismillahirrahmanirrahim.